Presidenti i Francës Emmanuel Macron ka paralajmëruar se ka ndërmendur avështirësoj jetën qytetarëve francez që nuk janë vaksinuar kundër COVID-19. Në një intervistë për Le Parisien, Macron u shpresa ai dhe qeveria e tij duan që të shqetësojnë qytetarët që nuk duan të vaksinohen, për t'i nxitur ata që ta bëjnë një gjë të tillë. Ai tha se qeveria nuk do të vaksinojë me forcë asnjë qytetar, por do të kufizot aksesin aktivitete të ndryshme duke a bërë jetën të vështirë. Unë nuk do të dërgoj njerëz të pavaksinuar në burg. Ne duhet t'u themi atyre nga 15 janari, nuk do të mund të shkoni më në restorant, nuk do të mund të shkoni më për një kafe, nuk do të mund të shkoni më në teatr, nuk mund të shkoj më në kinema, u shpreh presidenti. Komentet e tij vijnë në një kohë kur në kuvend po diskutohet projekt ligj që ndalon të pavaksinuarit nga pjesa më e madhe e jetës publike. Të martën Franca ka raportuar 271.686 raste ditore të infektimit, një herë është rekord të rasteve për 24 orë, prej shpërthimit të pandemisë. Shtetet e Bashkuara shënuan një rekord botëror me pothuajse 1 milion të infektuar me koronavirus, njoftoi agjencia e lajme Reuters. Shifra është pothuajse sa dy fishi arritur në një javë më parë ndërsa varianti Omicron, të jetë infektues nuk tregon shenjë ngadalësimi. Presidenti Amerikan Joe Biden u ka bërë thirrje Amerikanëve që të jenë të shqetësuar, por jo dhe të alarmuar, teksa diskutohet nëse koronavirus është jashtë kontrollit në Shtetet e Bashkuara. Të dhënat e fundit për variantin Omicron tregojnë se ndonëse ai mund t'i ushmanget më lehtë vaksinave, megjithatë shkakton simptoma të lehta të personat e pavaksinuar dhe më pak vdekje në krahasim me variante tjera. Për herë të parë që nga fillimi i pandemisë, Mbretëria e Bashkuar regjistroi më shumë se 200.000 raste të reja në 24 orë, sipas të dhënave të qeverisë. Vendi ka regjistruar 218.724 raste dhe 48 viktima. Në total që nga fillimi i pandemisë, numri i të vdekurve ka shkuar në 128.921. Kryeministri Boris Johnson deklaroi se do të vazhdojë zbatimi masave të planit B për Anglinë. Plani B ka të bëjë kryesisht me punën e detyrueshme në distancë, përdorimin e maskës në vende publike dhe demonstrimin e certifikatës COVID për hyrje në vende të caktuara. Johnson argumentoi se Britania mund të kalojë valën e Omicron pa imponuar bllokim, por shtoi se javët e ardhshme do të ishin të vështira. Shtetet e tjera si Japonia, India, Australia dhe Gjermania po ashtu kanë raportuar shifra në rritje të infektimit, teksa varianti Omicron nuk po tregon shenja të ndaljes.